kushtetuese, për publikun për e them këto, nuk ka normat e gjykatës, normat e kushtetuesës, më falni, nuk kanë karakter detyrues në kuptimin sankcionues. Pra, nuk më thonë për shembull gjykata kushtetuese në rast se Artani nuk rrin ku vend, duhet me dënu me çka shtolla. Sepse normat kushtetuese kanë karakter moral. Jo moral, s'kanë qysh moral. Po. Jo normat kushtetuese moral nuk kanë karakter regulativ, Kuptone, lema dhe pak të kërry, kuptone, që du me thonë, kanë karakter juridiko-moral në kuptimin që në rast se Artani si deputet të Republikës Kosovës del jashtë, nuk kanë ndonjë sankcion detyrues në kuptimin që Artani duhet me nejtë vetëm sot. Mirë po, kuptom. Mirë po, edhe në gjykimet e fundit, 5 gjykimet të fundit, ku edhe në dispozitive në gjykimit gjykatës kushtetuese thekson qartë që deputet janë të obliguar, kuptom, të qëndrojnë sallë, të votojnë për kundër dhe abstenim. Mirë po, kuptoni, obligon deputetin me qëndru sallë. Termi obligim nuk nën kupton që deputetit duhet ka sankcion të daljes nga salla. Mirë po, është detyrë ligjore, kushtetuese dhe morale për me qëndru në sallë. Në rast daljes, nuk do të thotë që tashti ka ndonjë sankcion kushtetues nga gjykata kushtetuese ndaj deputetëve. Po tani dim të gjithë. Mirë po, është përshkruar në krejt gjykimet e gjykatës që deputeti duhet me nejtë sallë me votu për kundër dhe abstenim. Sa, që me mojmë legislaturën e kalumi, jo këto të fundit që së mbajt për të qasë një seoncë, po ato të fundit që e patët një mandat 4 vjeqare. Sa për seoncëve në parlament i ki post 120 deputet në salë? Nuk përthojmë, kush ka thonë 120? Nëse gjykata kushtetuese, pra i obligon deputet me qëndru në salë, atë i bjerë që deputet gjithmonë, gjykata kushtetuese në akt vendimin e thashit nuk ka thonë 120 deputet, kanë thonë në korumin e nevojshëm. Korumin e 120. Do të partia që i ka fitu zgjedhjet e ka obligim me bomuni për me siguru me pas 80 deputet salë. Pse ka obligim partia e se ka obligim deputetin me nejtë salë? Po qa pagu deputeti? Buxheti i Kosovës? Po qa pagu taj? Me nejtë salë me votu për kundër abstenim? Po pse s'keni nejtë kjo? Na kur s'kena